Ky model I kapelave fillimisht u përdor nga baseballistët në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ndërsa sot janë trend në të gjithë botën. Sot kapelat e tilla janë aksesorët më të mirë që mund t'i kombinoni me veshjen tuaj. E veçantë e tyre është se mund t'i kombinoni edhe me veshje sportive dhe ato elegante. Këto kapela më shumë janë imazh I rep artistëve, por që po preferohen në masë të madhe edhe nga të rinjët. Për herë të parë në tregun shqiptar, mbi 200 lloje të kapelave tash e një muaj mund t'i gjeni në CapStore në kryeqytet. Ideja për ta hapur këtë vend ishte pikërisht dëshira që një trend I tillë të praktikohej edhe tek ne. Ka pas nevoj Kosova dhe rajoni për një CapStore, mi pas mbi 200 modelet kapelave, lloje, shijet njerëzve që mi arbetu këtë dëshira gjithdo klientit që t'vjen, për me pas një aksesor si kapela që shoshtë. Mundësia e personalizimit të këtyre kapelave ka ndikuar që ky stil të pëlqejet në mas më të madhen nga qytetarët. Është edhe interesimi madh edhe për biznisëve, edhe për fëmijëve më shumë e thonë për trinis, që përbojnë personal ashtu. Ose përbojnë dhurata, varet tash çfarë arsye të veta I kanë. Dikur, as Graniti nuk ishte fans I kapelave, mirë po sot, kanë ndryshuar edhe shijen për to. Si këmë dasht, asë nuk vënoj kapela në një sen, po në Amerikë shkoj gjdo vjetë si turist, I kam do shok edhe kom pa që të biznis atje, kërë më himi me pa, dhe kështu si dizajn, si dyqan, në qysh, hajtë e provoj një kapuq, hajtë edhe një, hajtë që në gjyrë, dhe një punëtore më vikë, hajtë provoj që kësë nashta që këtoj mami, se e pas ke kryqë kështu, edhe ta një thash, pëse mës me qelë edhe në një dugoj, Kosovë s'ka heq asë Prishtinë, edhe ta një vendosa ma në fund me hapë. Nuk është që thjeshtë, mas pare është problem për me zgjedhë kapela, se ka shumë modele, edhe me pas shumë dizajnje, shumë ekipe. Fakt Kosovë na jena veç ma shumë me futbol, këtu kena kapela me basketbol, me baseball, edhe me rugby të Amerikës, që I thonjë football Amerikan. Do me thonë që kjo problemi numër një, për kapela të thata, gjithashtu është pak probleme, gjithveç kapela një njërsh, ose qysh po kanë kërkesa kapel një njërsh, këta parë strehen me një njërë tjetër, kjo nuk është edhe ashtë letë, por edhe me maqinë, nuk kom përshamë të maqinë e kom ble, por nuk kom pas trajnus, përshu që rënoft YouTube. Të gjithë ju që pëlqeni kapelat apo dëshironi të bëni dhuratë dikujt, ky proces I dizajnimit të modelit në këtë dyqan zgjat vetëm 10 minuta. Kena me pru kapela me kombë, do me thonë dorzat, kemi pas kapelen nets me përdimër dhe kemi pas edhe dorzat dhe shalen. Pas taj kena me fillu edhe këtu në Kosovë nuk kena, kësi do me thonë me NBA ose futbol, kena me pas trenerkat. Që kanë me ardhë në këtë sezon në dimrit.